e larguar tërësisht nga aleatet vazhdon të përballet me sfida cilat i pam tashmë në Këshillin e Evropës. Ne besojmë fuqishëm, sepse është ende herë të thuhet, java e ardhshme do të jetë java vendimtare për zhvillimet cilat ne presim që të ndodhin në kuvend, por e rëndësishme, unë besoj dhe besoj fuqishëm që është që të kthehet legitimiteti të qytetarëve të Republikës së Kosovës, sepse qeveria e Albin Kurtit ka dështuar që ta përmbush premtimin e saj me programin e saj qeverisë. Kur thoni vendimtare, ai bie kjo që Kurti duhet mbaj një zotim pra për të plotësuar edhe kërkesën e Partisë Demokratike, sepse java e ardhshme mund të jetë përcaktuese nëse do të respektohet afati i kërkuar nga Partia Demokratike e Kosovës, e cila është korriku nëse nuk gabojmë. Pra, Po flasim për muajin korrik, sepse nëse vendimi për shpërndarjen e kuvendit ndodhet brenda këtij muaji, natyrisht afatet kushtetuese rrjedhin dhe ne presim që muaji korrik të jetë muaj vendimtar për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme, por prapo e them, për ne ka qenë shumë e rëndësishme që të kemi një dakordsi me partitë politike opozitare. Zoti Krasniqi para se të takohej me kryeministrin Kurti për të dakorduar për çështjen e mbajtjes së zgjedhjeve, sepse ky ka qenë qëllimi kryesor edhe i takimit i darkës së shumë përfolur, është takuar me lidert e dy partive opozitare, me liderin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe me liderin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, në mënyrë që si opozit ne të mos drejtojmë shtizat ndaj njëri tjetrit, por të orientojmë qëllimin ton për t'ja shkurtuar mandatin kësaj qeverie. Do ta diskutojmë këtë çështjen edhe të opozitës, po dua të ndërlidhem tek pra kompromisi ose marrveshja PDK lëvizje vetëvendosje ose Krasniqi Kurti. Nëse nuk shpërndahet kuvendi javën që vjen, ai bie që Kurti në një mënyrë po e tradhton marrveshjen ose dakordsimin ose andiet PDK e tradhtuar sepse e mbështeti në këto marrveshje. Para nuk është që ka ndonjë marrëveshje përveç asaj që ne i kemi dëgjuar nga deklaratat publike të kryetarit Krasniqi dhe të... Unë analizën po e bëj me atë pra, se nëse kërkesa është korriku... Kërkesa është afatet... përbajtje të zgjedhjeve, afatet për jetin. Ne nesër kemi një seancë ku do të diskutojmë me kërkesën e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka qenë një kërkese ka hershme që diskutohet për tre vjetorin e kësaj qeverie, ka shumë sfida, pa rregullsi, dhe ne do të diskutojmë nga ora 13 në kuvend, ku përfshihet edhe një emocion, një rezolut, natyrisht për dështimet e një pas njëshme të qeverisë Kurti, e cila e ka mbështetjen e Partisë Demokratike të Kosovës për të thirrur dhe për të trajtuar. Kryeministri ka konfirmuar që do të jetë në orën 13 në kuvend për të diskutuar lidhur me dështimet e një pas njëshme të qeverisë Kurti, lidhur me mos përmbushjen e obligimeve, detyrimeve dhe premtimeve qeverisë që i ka pasur. Tash, java tjetër, natyrisht që unë pres e para që të kemi një unifikim opozitar, në mënyrë që votat të cilat do të ngriten në kuvend për shpërndarjen e kuvendit, sepse unë e thash edhe diku tjetër dhe po e përsëris e këtu, e mira e smirës do të ishte që qeveria të dorëhiqej, sepse kur qeverisja dështon, kur qytetarët e Kosovës janë lënë nën harresë, kur asnjë projekt serioz për këto vite nuk ka ndodhur në Republikën e Kosovës, kur Kosova vazhdon të jetë izoluar, natyrisht që do duhet që qeveria të dorëhiqej. Por në rrethana të tilla ku ne nuk kemi dorëheqje dhe nuk e kemi shumicën parlamentare për të pasur votat për të ndërprerë mandatin kësaj qeverie, natyrisht që për ne si forcë e parë opozitare brenda kuvendit të Kosovës, do të ishte e mirë se ardhur që të kemi një unifikim para si gjithash tonin si opozitë. Pra, për ta përmbyllur këtë pjesë, pra, java e ardhshme do të jetë përcaktuese potencialisht për vendosjen e emocionit që për shpërndarjen e kuvendit të Republikës së Kosovës, për të arritur afatet kushtetuese të cilat e thash që rrjedhin në mënyrë që zgjedhjet e parakoshme të mbahen në korrik. Po them, nuk ka asnjë logjikë në këtë status quo e cila po ndodh në Republikën e Kosovës me këto skandale, qoftë me kontratat sekrete, qoftë me rastin Martin Berishaj, qoftë me abuzimet e një pas njëshme, ftesat në prokurori të ministrave njërin pas tjetrit që ne të kemi endeje gjatësi të kësaj qeverie, në kohën kur qytetarët e Kosovës janë lënë në harres totalisht, shini sot administratën publike. Kurti është pajtuar që të shtyj shpërndarjen e kuvendit në takimin me zoti Krasniqin. Pra, absolutisht, a e ka thënë që me që është kërkesë opozitës, ju e keni dëgjuar. A i referohet opozitës dhe opozita nuk janë në një. Unë zota citoj kryeministrin, sepse deklaratat e ti kanë qenë publike, por a e ka shfaqur vullnetin e ti, me që ka qenë
si që ka të naj, pas ka qenë kërkesë opozitës. O, por opozita nuk është kompakte dhe në dorë... Absolutisht, dhe unë prapo e them, po insistoj të kompaktësia jonë si forca politike opozitare. Për ne është shumë e rëndësishme që ne të jemi të unifikuar brenda partive politike opozitare, sepse takimet të tjera ka pasur dhe në të kaluarën kur ne nuk kemi qenë pjesë, ka qenë dikush tjetër prej opozitës. Dhe kjo nuk është betejë opozitës me njëri tjetërin, kjo është betejë jona për t'ja ndërprer mandatin qeverisës, një qeverie cila ka dështime të një pas njëshme. Pra ndaj po e them edhe nesër çfarë do të shohim në kuvend, në kuan kur do të mbahet debati parlamentar për tregjetorin e dështimeve të qeverisë, por edhe fillimi i javës ardhshme do të jetë përcaktues nëse ne si opozitë do të unifikohemi që t'i hapim rrugë zgjedhjeve të reja parlamentare, zgjedhjeve të parakoshme. Çka do të ndodhë nëse pra palët në këtë rast të partitë opozitare ruajnë pozicione, sepse ju po e thoni pra që diskutabile është edhe vota e lëvizjes vendosje, që ju thoni se një farmyre është arritur një lloj kompromisi, por që Kurti, kryeministri, e interpreton ndryshe, pra e përfshin që gjithë opoziten. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës do shkarkimin ose dorëheqjen e Kurtit, njëjtë sikurse do edhe lidhja demokratike e Kosovës. Dhe çka mund prodhoj kjo situatë, sepse palët potencialisht nuk do të rriqin nga pozicionet? Unë pra po e them, e mirë se ardhur do të tishtet kemi dorëheqje, por unë nuk dua të flasë në vullnetin ose në aspektin dëshiror, sepse unë jam e bindur që nuk do të kemi dorëheqje, sepse kemi pa shkeljet e një pas njëshme kushtetueset, ministrave, më radhë, është qeveria që në historinë e re të Republikës e Kosovës do të mbahet mend për dështimet më të mëdha në gjithë